بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Shijues të nderuar, sërish i rikthemi ndodhive të kësaj ditë. Jemi në ditën 20 ditë të Ramazanit, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas përfundimit të luftës së Bedrit arrin në Medinë. Me vete pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i shoqëronte dhe robët të zënë në luftë në luftën e Bedrit, ku numri i secilve ishte më tepër se 70. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam porsa të arrinë në Medinë e lën një mesazh, një porosi, ja lën një detyrë, një barë në supët e muslimanëve, duke i thënë që ju poroses që të kujdesni dhe të sillni mirë me robët. Sjellja e muslimanëve me robët e luftës është vërtet për të ndalë gjatë dhe për të mendu se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk kishë për qëllim të nënçmon njeriun, mi po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pat ardhë mëshirë dhe shpëtim për njerëzimin. Nëse krahasohet robët e luftës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me robët e luftës së kohës bashkohore, në kohën të modernizuar të ashtu quajtur, do të shohim një diferencë shumë të lartë, të dalluar. Për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pat porosit që të sillen mirë me robët e luftës. Dhe na transmeton Ebu Aziz, vllau i Musab ibn Umairit, i cili thotë: muslimanët kur ishmi rob në dorat e tyre, na ushqenin me buk nga gruni, ndërsa ata u ushqenin nga hurmët. Për shkak se e përcjellin mesazhin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pat porositën që të sillen mirë me robët e luftës. Robët e luftës ishin emanet në supët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, në dhe në supën e besimtarve. Për këtë arsye na tregon vllau Musab ibn Umairit, i cili thotë: nuk kam pa njerëz të cilën sillen më mirë se sa ata me neve. Edhe pse ne ishmi të dobë në durt e tyre, ata ishin krenar dhe të lartë me gjithë ata. Neve na ushqenin me ushqim më të mirë, kurse ata e hanin ushqimin më të dobët. Kja është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që vlen të jetë shembulltir për çdo kohra, edhe në kohën e paqes, edhe në kohën e luftës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kthehet në Medinë nga dhënies nga lufta e Bedrit, ku Allahu azza wa jall me këtë betejë e imposht kufrin, imposht jo besimtarët armiqtë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam poroset që të sillet mirë me robët e luftës, në skajin të Medinës poroset pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që Ukbet ibn Abi Muaj të mbytet, për shkak se si thotë Imam Ibn Kathiri, ishte ai i cili e torturonte pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e ofendonte dhe e pengonte nga adhurimi Allahut azza wa jall. Pra transmetohet nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili tregonte për Ukbet ibn Abi Muaj, është ai i cili hedhi plancin e devës mbi supët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke qenë në sejdë. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Ukbet ibn Abi Muaj ishte ai i cili kamën e vynte mbi kokën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur bante sejdë. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: aq shumë më shtrëngonte derisa thuaj se sint më dilshin prej balli. Pra vëllezër të ndershëm, kjo është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam që na tregoi gjithashtu për mizorët kriminalët, të cilët torturojnë besimtarët, të cilët bojnë mizori, nuk munden të trajtohen edhe në kohën e robërisë, sikur ata të cilët nuk zhvilluan krim ndaj besimtarëve. Gjithashtu në mesin e robëve të luftës ishte edhe një poet i cili nxitte për luftë, Ebu Izze, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam leroi ata pa pagesë, për shkak se ju anku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke thënë se kam familjar dhe fëmijë shumë dhe kam varfëri. Pejgamberi Allahut me butësinë dhe bujarinë e tij e leron, kthehet në Mekke që të vazhdon luftën kundra Islamit, që të thur poezi, që t'i nxit me kasit që të akmirën ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Ebu Izze ven në luftën e Uhudit, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e zënë rob për së dyti,
dhe janë kohët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe thot nuk do të përsëriti. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se besimtari nuk zhgënjehet, nuk mashtrohet diher, nuk kafshohet njeriu diher nga një vrim, apo nuk mashtrohet besimtari diher. Pra vëllezër të ndershëm, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon se nuk duhet që besimtari të përsërit gabimin apo të zhgënjehet, të mashtrohet me të njëjtin mashtrim diher. Gjithashtu nga ndodhit e 20 ditë të Ramazanit, si që nga transmiton Uhebe ibn Munabbe, Allahu Azza wa Jalla shpëton Isain a.s. nga dora e qifutit. Transmeton ibn Uhebe ibn Munabbe i cili thot se Isai ibn Mirjemet, Isai ibn Mirjemës bashk me dashamirë miqt dhe nxënësit e ti, 17 nga ato u patën të bu me një vend ku rrethohen nga qifutët, dhe ata e mbështjellin Isain ibn Mirjemet. Ku Allahu Azza wa Jalla thot i Uhebe ibn Munabbe të gjithë ja ban fizionomin, i kthen fizionomin e tyre në fizionomin e Isait ibn Mirjemet. Kur tin qifutët i shofin të gjithë me një fizionomi dhe nuk mund të dallojnë cili ishte Isai alayhis salam. E pastaj Isai ibn Mirjemet i tha, cili nga ju e flijon veten e tij për Allah? Dil njëri nga ata e flijon e kriqezuan dhe mbytën e Allahu Azza wa Jalla Isain e ngriti lart në qiell dhe shpëtoi. Pastaj pretenduan qifutët se kanë mbyt Isain ibn Mirjemet, këtë gënjeshtër e besuan dhe krishterët ku pretendojnë se Isai ibn Mirjemet është i mbytur nga dora e qifutit dhe është i kriqezuar. Kurse Allahu thot në Kur'an i Kerim, "Wama salabu wama qatalu wama salabu walakin shubbiha lahu." Ato as nuk e kanë mbytë, as nuk e kanë kriqezu, mirë po atinve ju ka duken se e kanë mbytë apo e kanë kriqezu Isai ibn Mirjemet. Gjithashtu nga ndodhit e 20 ditë të Ramazanit, është në këtë ditë, pra 20 ditë Ramazan të vitit 39 të Hijretit, jepët besatimi gjalit të Aliut radiallahu anhu për khalife. Pas mbiqjes Aliut radiallahu anhu, me 17 Ramazan i jepet khilafeti gjallit të Aliut radiallahu anhu, Hasan ibn Aliut, me 20 Ramazan të vitit 39, ku vetëm disa muaj Hasani nipi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam jeton si khalife, pastaj khilafetin e babës atij dhe tatij ja dorëzon Muavijes dhe i bashkon muslimanët. Gjithashtu nga ndodhit të cilët kanë ndodhur me 20 Ramazan të vitit 8 të Hijretit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka izoluar Taifin, ka sulmu apo është drejtuar në Taif. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas ngadhnimit në luftën e Hunejnit, ku fisi Beni Hawazin hiki në Taif dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ndjek në Taif dhe srehohen në kalat e larta që i posodani në Taif. Srehohen, i mbyllën dirt Beni Thaqif dhe Hawazin në Taif. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam drejtohet për Taif. Pas 11 viteve, ku në gjatë rrugës i të kujtohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para 11 viteve, kur pa dal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dëbuar nga Mekke, kur në shëronin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam atë kohë vetëm Zejd ibn Harithe me pejgamberin Allahut, i brengosur, i mërzitur, i pëkëlluar pas vdekjes së Khatijës radiallahu ta'ala anha dhe pas vdekjes së Ebu Talib, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk kishte strehim mon Mekke, shpresoi që të gjente Beni Thaqif në Taif. Shkon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para 11 viteve në Taif e pastaj dëbohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe nënçmohet. Ja, pra pas 11 viteve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sërish në Taif, mirë po krenar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e shoqëronin 12,000 ushtar, ndryshoi gjendja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Megjithatë, nuk e boni pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të jetë krijelart. I ftoi në Islam Beni Thaqif,
Beni Hawazi nuk ju përgjigjen. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e izolon Taifin 40 ditë radhazi. Megjithatë nuk dorëzohen Hawazin dhe Beni Thaqif. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vendos që të rikthehet dhe të grumbullon plaçkat e luftës së Hunenit dhe të kthehet në Medinë. Nuk guxon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që më gjatë që ta lënë Medinën në dorën e pakicës së muslimanëve. Për këtë arsye kthehet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mbi Taif, duke i thonë shokëve të pejgamberit Allahut, nesër inshallah do të kthehemi. Shokët e pejgamberit Allahut brengosën dhe mërziten dhe i thojnë: "Ja Rasulullah, do të kthehemi pa i çliru?" Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Nesër do të kthehemi inshallah." Të brengosur të mërzitur kthehen dhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka se nuk arritën të çlirojnë kalan, ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u bosqeshte. Shokët e pejgamberit Allahu than: "Ja Rasulullah, lutë Allahun që Allahu azza wa jall ta shkatron fisin Beni Thaqif, që i strehuan fisin Beni Hawazin." Pejgamberi Allahut ngrit duart, i lutet Allahut azza wa jall dhe thot: "Allahumma hdi Thaqif wa atini bihim." O Zot, ulzoj fisin Thaqif dhe bani që ata të vinë tek unë. Vërtet ndodhi ashtu siç u lut pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Vërtet vëllezër dhe motra, a nuk ja vlen që të ndalmi pak dhe të pyesmi çfarë zemër posedon tek i Muhammed, ki dërguar i Allahut, i cili dhe ditën e dëbimit nga Taifi vjen me laqja e kodrëve bashkë me Xhibrilin, që ishin në gjengje, ishin nën urdhin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi Allahut i dëbuar, i gërzuar, i përgjakur, i nënçmuar, i nxjerrur nga Taifi dhe vjen me laqja e kodrëve dhe thot: "Ja Muhammed, Allahu azza wa jall më ka dërgu, jam nën komandën tënde, në urdhin tënd. Nëse dëshiron ti paloj di kodra dhe ti përmbisi popullin e të Taifit, do ta baj." Ndërsa ai që e bante zemrën e madhe, që kishte dëshirë të gjithë robët e Allahut azza wa jall të shpëtojnë nga zjarri i xhenemit dhe të fitojnë xhenetin e Allahut, tha pejgamberi Allahut: "Jo, asesi. Shpresoj nga mesi i tyre të djeg dalin nipa dhe sërnipa, të cilët e madhrojnë Allahun azza wa jall." Ja pra dhe kjo ditë, pas 11 viteve, edhe pse pejgamberi Allahut kishte mundësi që të izolon derisa të dorëzohen me gjithë ata, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju lut Allahut azza wa jall që Allahu ta udhëzon Beni Thaqif, që vërtet në vitin e 9 të Hijretit ndodhi që Beni Thaqif erdhën te pejgamberi Allahut, ja i dhanë besatimin, kaluan në Islam dhe deshti Allahu azza wa jall që me duan dhe lutje në pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kifis të shpëton nga zjarri i xhenemit. Gjithashtu vëllezër dhe motra, me 20 ditë Ramazan të vitit 273 vdes dhe ndahet prej kësaj donjaje një muhadith i madh, një shërbëtor i pejgamberit, një haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i njohur tek ne sikur Ibn Majah, Muhammed ibn Yazid ibn Abdullah Ibn Majah, vdiç në Ramazan, me 20 ditë Ramazan të vitit 273. Lusim Allahun azza wa jall që Allahu ta ketë begatu me xhennetet e tij. Lusim Allahun azza wa jall që nga këto do dhi të përfitojmë diç, të njihemi me historinë tonë, të njihemi me pararsit tonë, të njihemi me ata shërbëtorë të dinit të Allahut. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar.